Ish kryeministri Kosovës dhe kryetari Aliancës për Ardhmëri të Kosovës, Ramush Haradinaj, mbetet qytetar nderi i komunës së Tetovës. Këtë e ka konfirmuar edhe gjykata kushtetuese pas kundërshtimit të drejtorit të inspektoratit për pushtet lokal Vanço Shejtanski, i cili tha se do të anuloj vendimin e këshillit të komunës së Tetovës dhe shpalljen e Ramushit qytetar nderi të komunës së Tetovës. Edhe pse vendimi për shpalljen e Ramush Haradinajt për qytetar nderi i komunës së Tetovës u votua nga shumica e këshilltarëve të komunës së Tetovës gjatë vitit 2013, këshilltarët maqedonas e braktisën këtë mbledhje të këshillit komunal. Ceremonia kryesore u mbajt më 4 shkurt të vitit 2013, ku mira qytetarë të Tetovës kishin dalë para komunës së Tetovës për të nderuar ish kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj dhe njërit prej komandantëve më emblematik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Për shpalljen e Ramushit qytetar nderi në atë kohë ka reaguar edhe njeriu i pari i shforcave të sigurisë maqedonase, Stojanče Angelov, me disa antar nga partia e tij Digniteti, ka kërkuar nga qeveria që të ndërmerë të gjitha masat ligjore për të mos lejuar shpalljen e Ramush Haradinaj si qytetar nderi të Tetovës. Ai tha se Haradinaj ka luftuar kundër maqedonasve në vitin 2001, ndërsa vendimi i komunës është antiligjor sepse nuk ka respektuar parimin e Badenterit. Titulli qytetar nderi Haradinajt ju ndan nga ish kryetari komunës së Tetovës Sadi Begjeti me rasin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Drejtori inspektoratit të pushtetit Vanço Shejtanski thot se nuk do të komentoj derisa të shoh shpjegimin me shkrim me të cilin u hodh poshtë iniciativa. Sipas tij, atëherë inspektorati e ndërpreu vendimin e këshillit komunal dhe vendosi ta lënë deri atëherë kur të vendos gjykata kushtetuese, e cila ka fjalën e fundit, tha Shejtanski. Ndërkaq kushtetuesia ka thënë se nuk mund të ndërhyjnë vendimet dhe aktet e komunës. Ky vendim i ankimuar është akt i veçantë. Ka të bëj me subjekt të saktuar, pra komun dhe zotri Haradinaj. Prandaj si gjukat nuk mund të ndërhyjmë në këto akte, thonë nga kushtetuesia. Ish ministri pushtetit lokal Nevzat Beta kishte thënë se do të hedhë poshtë vendimin e inspektoratit të pushtetit lokal dhe se kishte për kran darjen e titullit qytetar nderi për Ramush Haradinaj. Ndryshe me propozim të ish kryetarit të komunës së Tetovës nga radhët e PDSH-s Sadi Begjeti dhe me votat e të gjithë këshilltarëve shqiptar, Haradinaj u shpall qytetar nderi Tetovës.